NATO-s dhe për këtë shkak edhe është bërë një strategji apo plan afatgjat për modernizimin e ushtrisë që përfshin pra edhe blerjen e pajisjeve më moderne, por edhe mundësimin e trajnimeve më të sofistikuara të ushtarëve të cilët marrin pjesë në misionet e NATO-s nëpër botë. Pra, kjo është vetëm pjesë e asaj e modernizimit që Maqedonia e Veriut e ka patur si plan prej më herët, prej momentit kur është antarësuar në NATO, por sigurisht që është edhe një formë mbrojtjes duke marrë parasysh rreziqet potenciale për destabilizim të Ballkanit që janë paralajmëruar nga shumë inteligjenca të ndryshme, të shteteve të ndryshme të fuqishme dhe duke marrë parasysh se sidomos Ballkani, por edhe Maqedonia e Veriut zakonisht është ndër më të prishtet dhe për këtë shkak edhe sigurisht ka rol të dyfisht, edhe modernizimin, por edhe përgatitjen apo mbrojtjen eventuale nga ndonjë mundësi për destabilizim. Dhe për këtë shkak edhe është bërë strategjia afatgjatë, pra gradualisht të shkojë me modernizim të të gjitha sferave që përfshin mbrojtjen e Maqedonisë së Veriut. Ministri e mbrojtjes holli dyshime pak ditë më parë për një tentativë të një kompanie ruse për të përfshirë në tenderat e Maqedonisë së Veriut, në tenderat e Ministrisë së Mbrojtjes që lidhen edhe me sigurin. Çfarë është kjo ferikan dhe ka influencë ekonomike, bizneset me mbështetja apo të lidhura drejt për drejt me Moskën në Maqedoninë të Veriut? Po, Esmeralda, kemi folur edhe disa herë më herët për ndikimin rus në biznese tek në Maqedoninë e Veriut, sidomos në momentin kur kishim vendosjen e disa personave që lidhen me këto biznese në listën e zeza amerikane. Pra, nuk është se e kemi ndikimin vetëm në politikë apo në sektorin civil, por është edhe në ekonomi. Në këtë rast vetë ministri i mbrojtjes ka ngritur dyshime për një kompani që ka patur kapital rus dhe që ka dashur që të fitojë e tender pra nga Ministria e Mbrojtjes, por që është alarm muar dhe thjesht nuk i është dhënë mundësia për ta marrë tenderin. Do më thënë, kjo ka qenë qëllimisht e alarmuar, sepse në momentin e parë kur ka ndonjë kështu rast në të cilin përfshihen, do më thënë, entitete ruse, vazhdimisht alarmohet prej nivelit më të lartë e duke shkuar në nivelet më të poshtme, përfshirë presidentin, kryeministrin, do më thënë, kanë qenë shumë të kujdesshëm në këtë aspekt, sidomos pasi që ka filluar lufta në Ukrainë dhe ka shumë kapital të rëndësishëm apo të vlefshëm rus në Maqedoninë e Veriut, biznes shumë të forta që drejtohen, apo ndoshta nuk drejtohen në mënyrë direkte, por që janë të ndikuara, të financuara nga entitete ruse dhe për këtë shkak edhe ndikimi ndoshta është shumë më i madh se sa që ne e dimë apo mund ta paramendojmë. Në Maqedoninë e Veriut, madje ka patur hulumtime të ndryshme edhe të sektorit civil për atë se në çfarë mënyre Rusia financon edhe OIC-t, por edhe bizneset në Maqedoninë e Veriut dhe ishin disa shumë amarramendëse për financim që ata i fusnin